Shkojmë në qytetin e Gjirokastrës, aty ku si pasojë rrëshqitjes së dhërave të shkaktuara nga shira CE e orëve të fundit, një pallat 6 katësh rrezikon në qytet shëmbe dhe pasojat më pas që janë tek familje që jetojnë aty dihen. Ne për pak çaste bëhemi gati për një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Piro Nase. Piro, përshëndetje, jemi me telefon. Piro, përshëndetje, çfarë po ndodh mbi të gjitha? Sa familje ka që banojnë ose kemi të bëjmë me një pallat që herën e parë ka shfaqur këtë problematikë prapo edhe më herët? Janë 16 familje të cilat rrezikojnë të humbasin apartamentet e tyre në pallatin 6 katësh që ndodhet në lagjen Puntori në qytetin e Gjirokastrës. Është një problematikë e mbartur prej 2 vjetësh dhe sot pikërisht janë siç po shikoni edhe nga pamjet janë konstatuar gjurmët e para të rrëshqitjes së dheut në përbri pallatit 6 katësh dhe përbri një vile 2 katëshe e cila në fakt qëndron është më rrezikuara në raport me gjithë pallatin. Ndoshta mund të themi se pikërisht që në data 7 janare 2018 aty ku banorët e këtij pallati ndjen një tronditje shumë të thellë si pasojë e rrëshqitjes së dheut. Dhe pikërisht po sot, data 7 janari 2021-shit, sërish ndjen probleme në këtë pallat. Por problematika qëndron se deri më tani qeveria shqiptare apo dhe pushteti vendor nuk kanë ndërhyrë për të bërë të mundur rregullimin e kësaj situate, pra janë sonduar terreni disa herë nga Instituti Sismologjik gjatë 2 viteve të fundit, por deri tani investimi për përforcimin e brezit shtufor në këtë territor që ndodhet dhe lasohet pallati 5 katësh apo dhe një vil tjetër 2 katëshe nuk është bërë, pra nuk ka pasur një ndërhyrje. Banorët janë shumë të alarmuar në fakt dhe në fakt banorët vijojnë të qëndrojnë në brendësitë banesave të tyre Piro apo janë evakuuar? Deri tani qëndrojnë në brendësitë të banesave dhe e çuditshme është se deri tani nuk ka pasur asnjë lloj reagimi nga ana e pushtetit vendor apo nga ana e qeverisë shqiptare për të ndërhyrë dhe për t'u gjendur pranë këtyre banorëve, të cilët në fakt kujtojmë këtu në janar të 2018-s ish kryetari atërshme e bashkisë Gjirokastrës Zamira Harami i ofroi atyre strehim në një prej godinave të konviktit të Gjirokastrës pikërisht për këtë situatë që ndodh edhe në këto momente tani, pra rrezikimi nga shembja e pallatit 5 katësh. Por deri tani të paktën nuk ka asnjë lloj komunikimi. Banorët në fakt janë struhur brenda apartamentit kjo dhe për shkak të motit shumë të keq dhe në fakt presin një reagim nga ana e shtetit shqiptar pikërisht për këtë situatë. Ndoshta ju vetë të shikoni dhe pas pak sekonda të shikoni dhe intervistën i ka dhënë prononcim i ka dhënë njëri prej banorëve të zonës i cili të cilit i është rrëzuar muri, po shikoni në këto momente shikoni dhe murin e rrëzuar pikërisht nga si pasojë e rrëshqitjes së dheut dhe gjurmë i ka lënë rrëshqitja e dheut është ulur edhe në fakt është ulur në gati 10 apo 20 cm, pra ka humbur terren, ka pasur dhe ka fituar erozion. Me lejon tuaj, nëse keni gati, juve mund të transmitoni dhe prononcimin e banorit i cili ndjehet i vështuar për veten e tij dhe për familjen. Menjëherë Piro, menjëherë transmetojmë në këto momente për të parë dhe më tej pra se sa serioze është situata tek pallati në Gjirokastër, ndjekim prononcimin e një banori për kolegun Piro Nase. Ju rrëshkiti muri? Nga ora 1 i natës, bie në datë. U tronditët? Ja bërë, u trëmëm, kam shakë, që ja bërë i kështë dolem të tëtë, së në zëndë e me gjumë i bërë. A keni frika, ndjeni të rezikuar? Së zbjemi më të gjithë, babi bimën, së më të ndjemi, ku do vemi. Sot mbush tre... Sot mbush tre... Sot mbush tre... Sot mbush tre vite që nga goditja e parë që keni marrë ju. Qëfar masa që janë marrë nga instancat kompetente? Dore dhe reguluan atë ujnë, edhëm, shkishin me dore bërën, tani hajsh, gjot me zotin hajsh, ata e mbitën. Base e bëjnë muri, kështu të thomë, ka zënë kina poshë. Kështu të thomë në shpesin. A shbërë ndërhyrje serioze gjatë këtyre tre viteve këtu? Jo mi asë një ndërhyrje, asë një gjesën, për që zbërë. Vetëm reguluan murin, edhe krijetari par dje reguloj murin. Nga urdhër u bë kanali, se mëse kishit bën atë krijetari i ku vajti për poshtë. Qfarë kërkoni? Të vemi në një vënd të flëm gjumë, sa glamë se këtu në mori lumi. Sa veta jeni në familje? Po tani veti 4 t'jamu. Se ka iku në Greqi. Ku do flini sot? Në shpimi ku do flëm, ku do vemi.